Kryeminist Edi Rama do ta vijoj traditën e mbledhjeve informale të qeverisë pas pushimeve të verës. Burime qeveritare konfirmojnë se diela 1 shtatori do ta gjejë të gjithë kabinetin qeverisës të mbledhur në një takim të formatit retreat në Dajt. Takimi do t'i bashkohen edhe drejtues të organeve të varësisë, përfshi kryesinë e grupit parlamentar socialist. Nuk përjashtohet mundësia edhe pjesëmarrjes të kryetarëve të bashkive të vendit, të cilëve qeveria i ka angazhuar në procesin e identifikimit të objekteve ende të palegalizuara. Ky takim synon analizimin e asaj çfarë qeveria ka prodhuar deri më tani, objektivat për muajin e vazhdim, duke marrë në konsiderat faktin se shumica socialiste po shkon drejt vitit zgjedhor dhe i ka vendosur vetes objektivin e fitores të një mandati të katërt qeverisës. Nga ana tjetër, pritet edhe një tjetër zhvillim brenda Partisë Socialiste. Pas zgjedhjes nga Kongresi me 8 shtator në Durrës, pritet të mblidhet asambleja e re, e cila do të zgjedh edhe sekretariatin e ri drejtues të Partisë Socialiste, një organizëm i rëndësishëm i kësaj force politike. Pritet me interes nëse krye socialiste Edi Rama do ta përdorë mbledhjen e kësaj asambleje për ndryshime të disa drejtuesve politik aktual në 12 qarqet e vendit, në funksion të zgjedhjeve të përgjithshme 2025.